Shoh që sot ju jeni bashkuar pjesës tjetër të protestuesve. Cila është arsyeja kryesore që jeni sot këtu? Arsyeja kryesore që jemi sot këtu, jam unë, edhe shumë si unë, është sepse këtu në Shqipëri me qeverinë e Tiranës ka marrë fund çdo gjë. Në kuptimin e përgjithshëm, duke veçu ekonominë, varfërinë e madhe, duke shpjegu edhe për shëndetësinë. Ne s'kemi më shëndetësi. Shumica e mjekëve kanë hikë, tu kanë ngel shumë pak, edhe kushtet spitalore, barna, të gjitha këto çka përmban shëndetësia, ne i kemi katastrofë, mangu. Kudo që shkosh ke probleme. 1, 2, e treta, në drejtësi nuk gjen zgjidhje. Drejtësia po liron kriminalët, po i le të lirë, po dënon ato fëmijët e ri për pak drogë, dënon për pak gabime, për drita, për gjëra të vogla. Pra, kur ty të deri korruptume se vend kryeministra me shumë prova dhe drejtësia nuk funksionon, atëherë këtu ka marrë fund çdo gjë. Çfarë do të pres unë, kush do më mbroj mu? As policia nuk të mbron, është kthyer që mbron shtetin dhe as drejtësia atë shtetin. Nuk ka shtet. Këtu, po e shesi Shqipërinë vende toka, edhe nuk ka transparencë në gjithë veprimet që bëhet. Pra, ne jemi të pasigurt. Kur ty të vinë të huaj të zaptojnë tokën e tjerëve, tokën e babalarve, kur ti nxjerr nga shtëpia një të papaqe, një qytetar që ka vite në tokë, autokton, ti atëherë ke dhunuar të drejtat e njeriut. Ti e kthyer në diktator. Këtu po instalohet diktatura dhe nuk ka liri, ke frikë të flasësh se këto të sulmojnë me patronazhist, të gjulmojnë. Pra, nuk ka asnjë gjë të drejtë këtu në këtë vend. Ne kemi arsye jo në pensionistët, po edhe të gjithë, edhe fëmijët e nënave të dalin. Se nuk kemi siguri. Nuk kemi më siguri. Shteti nuk na mbron. Shteti po vjedh çdo ditë dhe ne po të merrohemi me situatën. Pra, nuk ka shumë arsye. Fëmijët na kanë hyrë. E ke treqerekun e rinisë jashtë shtetit. Të ardhurat janë katastrofë, po s'tjen ato në rrim, pa ngrënë. Pra është për të qarë me lotë edhe është për të ardhë të gjithë i madhe i vogël këtu. Ky duhet të heqi dorë pa tjetër. Këtë po e shef gjithë bota. Në qoftë se Europa pra për ri indiferente, atëherë ne duhet ta zgjidhim vetë ne, shqiptarët këtu, me këtë qeveri.